Ti ti shka kojnë krejt. Krejt i qeshme me i funë. E leti vinë krejt militantët e vetë. Në tyne bojnë haqime, dhejnë të pia, që ka dojnë. E janë pasoja që i riparojmë, që janë të vashme. Problemi është edhe njerë po këthejnë aty ku thash, mos bojnë nga vime në afort me Serbinë, që në këthejnë prafa, në kushtojnë shumë. Unë i njohë të njësh, e njohë Qveshlen, e njohë një Luan që e ka marë Alvini, shef stafi, janë njohë shumicën e njëshve, janë njohë Zogjanin, janë njohë plot, shumicën e këtyre njëshve, nuk besoj që i kanë kritere duhura në korupcion edhe për korupcionin e kunder korupcionit. I njojmë dhe tjertë vësha nga partit tjera, e dim që ka do të ndodhë, që ka me ndodhë gadet qeverisjes tyre, po ne nuk kem pas dilema në këto, qytetarët nuk e kanë ditë qështu, nuk kanë faj, kanë votu këta njësh, po do të ashojnë që lullë e dritë, kanë qenë tjertë që kanë mjë dalëta, pikish për korupcionin, pikish për kapin e shtetit, pikish për ndërhyrin në gjyqësorë, e në shtetin ligjor, pikisht për emrime që i vajvojnë, që që një kriminisht i mburët, se i ka heke pagën, ish drejtorit takëis, ose ish udhëheqësve takëis. Një shtetë që na përmerujtë sigurinë nacionale, nëse drejtorit nuk vdes në punë, ose nuk ka hynë burgë, duhet me i dhonë në rogë, pa nëse ka vdekë, shkoj aje e shku në sekretët. Nëse ka hymë vërë kështetje, ma më shirë, s'ka ku i kalzonaj. Nëse një zyrtari në altë, ja ke isi, pra një, dy, tre, është aty e tjeli e parrogë, e par respekt, si shtetë. Ti ekspozove nervin e venit tanë, sigurisë. Tu të regonë që kënë njeri nuk e kuptonë s'ka shteti. Tu të regonë që kënë njeri nuk ka logikë s'ka shteti. Kënë nuk e din ku ka i. Ju kajton që është në NGO, internacionaliste, majtë, edhe duhet që ashtu mu bashkuhe me i grahe, nuk është tjeti ashtu, dhe të tonë nuk i kom njoftë ta njështë, kur një fejtyre për para, kur që i kom fasë, asë i kom emru, asë i kona ty, mi ditë kush janë, pa i kom respektuhe, i kom respektu policinë, me leqë për paga, që kësë po lufton me arda i leqë, po për të një uli pagat për dy javë dë vetën, me leqë për paga, na i kem fru njësit elitet policisë dhe i nimi euro pagën. I kemë pru, do më ku i merë shtesë atorët, atorës, i këshmerin, i kemi rritë. Ne i kemë pru, gjukatë që në përkrojnë 2.000 euro, me liqë për paga. Ne i kemë ndërrua dhe mjekun të asmuni, ushtarin, e më radhe, e më radhe. Shif një qasën, për shemull. Ne i kemë ndërrua këjnë, me liqë për paga. Duhet të din drejtori i sotëshëm, i akëjish, i sotëshmi, e i nesërmi, që në këtë shtetë, edhe nëse për një asyje të caktume, e unë vendin e funës, ose nuk jenë atë vend funës, e mundohë e ndryshime, kur shkime me ndru? Mirë, kjo është i vetë, i njëti njeri është, që më kritikon mu, ose na kanë kritiku pëse s'kem bo, lishë për pensione, për policinë, se duhet me bo, se policia, ose për sigurinë. E ke lanë gjysmë, ato. Qysh i lenë ti shefat e AKI-së, pa pagë. Qysh e bëndi ata pasi derajt i vune? Kër jem të rëthumë pej Servis, pej Rusis, kër jemi mitë disë ekspozime dhe caktume, ose është edhe imaginon, këjta të qeveri, ule njerës që kanë qenë ministra për fara, edhe nuk e merë dikush jo me ono zëtë një, si jam me ty në që temë, mirë pja vë politikanëve, mirë pja vë këti e ati, nëse bashkëpodojnë me denu, po ne së kanë me qenë, ta ish zëvenca, ish ministra, ish krejt, po nuk të mja vë kështë ta kë